Përdorimi i celularit nga drejtuesi të shërbimit të transportit publik është kthyer në shqetësim për udhëtarët, nisur nga denoncimet e shumta të tyre, më së kreu një vëzhgim në disa prej linjave të kryeqytetit, ku në shumicën e rasteve evidentohet kjo shkelje e kodit të çarkullimit rrugor, pamje që po shihni përkasin linjës tek qendër, ku shoferi përdor celularin teksa drejton urbanin, e në disa raste të tjera nuk mungon as konsumimi cigares prej tyre. E njëjta situatë është edhe në linjën kombinat qendër. Vëmendja e shoferit është tek aparati celular. Qytetarët pohojnë se sjellja e drejtuesve të urbanëve shpeshherë u vënë në rrezik jetën. Po skandal, pse? Pse të përdorën celularin ku ka kufje, 3000 lekë për një kufje. E fut në kufje, fut kufjet në vesh edhe ikën biseton pa asnjë problem. Çdo 10 shofer, 9 janë rrinë me celular. Pa nuk lejohet sepse të flasin telefon kur ti je shoferi urbanit që ke gjithë pasagerët është e pafalshme. Dhe duhet dënohen nëse konstatohet nga organet. Kjo është më çmenduri që bëjnata nuk ka në botë. Për ekspertin e sigurisë rrugore, një veprim i tillë mund të jetë burim për aksident. Kjo përbën një rrezikshmëri për arsye se ata doon qarkullojnë doon në rrugë urbane dhe së dyti përbën për shkak doon të pasagjerëve që mbartin. Drejtuesi i mjetit duhet të përqendrojë vështrimin gjatë drejtimit të lëvizjes. Absolutisht nuk duhet të rriqet vëmendja. Gjithashtu me kod rrugor, do masa administrative është nga 50 deri në 150 lekë të vjetra si masa administrative dhe gjithashtu doon kemi edhe heqje të pikëve. Është një kundravajtje e rrezikshme dhe kemi patur doon pasoja të rënda kur një drejtues automjeti doon nuk e përqendron vëmendjen gjatë drejtimit të lëvizjes. Sugjerimi i shoqatës së transportit publik është që të shtohet gjoba për drejtuesit automjetit që përdorin celularin, si dhe për ata që konsumojnë alkol. Është propozuar nga ana e shoqatës ka qenë niveli i xhobave, që niveli i xhobave të jetë në nivel më të lartë se sa është aktualisht, sidomos për përdorimin e celularit apo përdorimin e pijeve alkolike. Nuk është se ne themi që nuk ka njerëz që abuzojnë. Padyshim edhe për zgjidhje operatorëve për shoferët e transportit publik, është e kujdesshme dhe duhet të jetë edhe më kujdesshme. Përqindja e alkoolit në përdorim e transportit publik duhet të jetë nivel 0, ashtu siç kemi qenë pjesë e grupit punës për ndryshimet e kodit rrugor, ku propozimet e shoqatës kanë qenë në formë panegocueshme që përqindja e alkoolit të jetë për drejtuesit e mjeteve në nivel 0. Siç është le të themi linja Tiranë-Kamës her pas here në mënyrë befasishme teston shoferët, por edhe drejtuesit e tjerë të transportit, le të themi, siç janë edhe punojësit faturinë të dispeçet. Burime nga policia rrugore e Tiranës bëjnë me dije se gjatë këtij viti janë vendosur 361 gjoba për shoferët urbanëve, mes të cilve 72 për përdorim celulari, 9 për alkool dhe 14 për mosvendosje të rripit të sigurimit.